Ne edhim se tavolina ka këmbë, po nuk ecë. Edhim se pena ka publat, por nuk fluturon. Ora ka krepat, por nuk thumbon. Dera ka dorezën, por nuk duam të na përshëndet dorë për dore. Edhim se shumë njerëz për rreth nesh, nuk qajnë kokën për ne. Por përderisa kemi Allahun madhruar, përse të shqetësohemi? A nuk ishin vëllezërit e Jusufit alayhi salam, ata që deshën ta mbysin, por ai nuk vdes? A nuk deshën të zhdukin gjurmët e tij, por ai u lartësua? A nuk deshën ta shesin, ndërsa ai u bën mbret? A nuk deshën ta zhdukin dashurinë për të në zemrën e babait të tyre, ndërsa ai vetëm sa u shua? Pra, përderisa kemi Allahun, të mos shqetësohemi.